Një në çdo 3 persona në botë preken nga problemet neurologjike, të cilat përbëjnë edhe shkakun kryesor të paaftësisë tek njerëzit. Mjekët thonë se ky trend konfirmohet edhe në vendin tonë, ndërsa evidentojnë se këto sëmundje po prekin edhe të rinjt. Problemet neurologjike po njohin në rritje. Sipas OBSH-s, një në tre persona në të gjithë botën preken nga probleme neurologjike, të cilat përbëjnë shkakun kryesor të sëmundjes dhe paaftësisë. Sipas mjekëve specialistë, i njëjti trend rritje po vjet re edhe në Shqipëri, dhe kjo për dy arsye. Për faktin që gjatësia është rritur tashmë dhe për faktin që ka patur shumë ndryshime të mënyrës së jetesës dhe kjo patjetër që e shton sëmundshmërinë. Janë të gjitha grupmoshat të prekura, grupmoshat e reja kanë qenë prezente në këtë sëmundje. Kuptohet që kontingjenti më i rrezikuar janë në mosha e tretë, personat mbi 60 vjeç, sepse edhe grupi sëmundit bashkëshoqëruese janë më të shprehur dhe më të mëdha tek këto. Numërohen rreth 200 të shtruar në spital në muaj nga këto probleme dhe goditjet cerebrale janë më të shpeshta. Stroku që nuk kuptohen aksidentet vaskulare cerebrale, natyrës ishemike apo hemoragjike që ngjeleshin grup sëmundja e parë në renditje për shtim dhe për rrezikshmëri. Pastaj ka shumë grup sëmundjesh të tjera, janë sëmundjet demilizante, janë krizat epileptike, janë sëmundjet e dëmtimit të shtyllës kurrizore, të palcës së kurrizit. Për të shmangur pasojat më të rënda, mjekët rekomandojnë të mos anashkalohet asnjë shenjë. Ato që janë për të vlerësuar në mënyrë të menjëhershme janë çrregullimet e të folurit, paaftësia për të komanduar apo për të ndjerë siç duhet anësitë, vështirësi në ruajtjen e ekuilibrit, çrregullimet e shikimit. Sipas OBSH-s, problemet neurologjike shkaktojnë më shumë paaftësi tek meshkujt në krahasim me femrat, por ka disa sëmundje si migrena apo demenca ku gratë janë më të prekura.